Haleluja. Zoti është shumë, shumë i mirë. Amen. Zoti është shumë i mirë. I thoni atij që ke afër, Zoti është shumë i mirë. Haleluja. Po. Dhe kjo është një e vërtetë absolute. Nuk ndryshon kur. Haleluja. Natyra e Zotit është gjithmonë e njëjtë. Ai është dashuri. Haleluja. Dhe çdo gjë që është e mirë dhe e përsosur në jetën tonë vjen nga ai. Pavarësisht që ne i mbeshim ato bekimet tona tek burime njerëzore, por në fakt burimi i çdo bekimi është hyjnor. Është Ati qiellor, i cili na bekon në mënyra nga më të ndryshme. Lavdi Zotit, përderisa keni ardhur sot ju jeni të bekuar. Mirë presim për herë të parë një person që ka ardhur këtu, je shumë i pritur. Edhe gjithashtu doja të thoja që Perëndia gjithmonë ka plane të mira për ne. Edhe është pastaj në pjesën tonë që ne të kërkojmë vullnetin e Zotit për të kuptuar cili është vullneti i Tij për jetën tonë. Por vullneti i Zotit është gjithmonë i mirë. Haleluja. Perëndia nuk ka mendime të këqija për ne. Ka vetëm mendime të mira dhe mendime të larta. Biles dhe fjala e Zotit thotë, mendimet e mia janë shumë më të larta se sa mendimet e tua. Kështu që duke qenë që secili prej nesh ne kemi ëndra, kemi mendime për jetën tonë, kemi gjëra që ndoshta duam t'i arrijmë, Perëndia i ka edhe më të larta se ato çfarë ti po mendon. Ti ndoshta e duke kaluar në një situatë të vështirë gjatë kësaj periudhe, ndoshta thua, çfarë është duke bë Perëndia? Unë jam i sigurt që Perëndia është duke planifikuar gjëra të mira për ty, por çfarë duke bë ti? Çfarë duke bërë ti me atë çfarë ti din, për Perëndimin? Për shembull, ne dim shumë gjëra nga fjala e Zotit, po a jemi duke i praktikuar ato? Ne dim që duhet lutemi po lutemi. Ne dim që duhet le të themi të tregojmë dashuri, po a jemi duke treguar dashuri? Po jo, tjerë s'm tregojmë se ty tregoj unë. Aha, domethënë ti paske je kthyer mrapsh, nuk po ecën përpara, sepse ai që ecën dashuri, ai gjithmonë bën hapen e parë, nuk pret që tjetri ti jap asaj, sepse çfarë thotë edhe Jezusi, që edhe mëkatarët i duan mëkatarët, kështu është një parim shumë normal edhe në botën e mëkatshme, por çfarë bën një krishter? Ai ecën përtej asaj çfarë pritet, apo jo? Si tha Jezusi, kur dikush ju kërkon 1 kilometër testi me to, bëni 2. Bëj 2, do të thonë bëj më tepër se çfarë pritet prej teje. Bëj më tepër se çfarë kërkohet prej teje, sepse ky është parimi hyjnor. Haleluja. Amen. Ne nuk merituam asgjë, e Krishti erdhi. Kush prej nesh më thotë që ajo meritova? Absolutisht s'ke meritu asnjë gjë nga Perëndia. Dhe sot e kësaj dite ne nuk meritojmë asnjë gjë, por është hiri dhe mëshira e Tij që vazhdon të derdhë mbi ne. Haleluja. Dashuria e Tij e pafund që vazhdon dhe derdhë mbi jetën tona dhe ne jemi të privilegjuar. Haleluja. Mund t'i thoni atij që ke afër, ti je privilegjuar. Pa çka që se kupton? Shpesh ne nuk e kuptojmë. Ne nuk e kuptojmë shpesh herë sa të privilegjuar jemi, që e njohim Zotin Jezus, aq sa e njohim, po gjithmonë ka më shumë, ne mund ta njohim Zotin edhe më tepër. Haleluja. E dini, po lexoja një thënie më bëri përshtypje, ishte një nga puritanët e vjetër. Puritanët kanë qenë thjesht një lëvizje në shekullin e 16, njerëz që kanë kërkuar të jetojnë të krishterë, që kanë kërkuar të jetojnë në shenjtëri, në pastërti. Edhe njëri prej tyre, Thomas Godwin, ka thënë një herë, mbani mend, Juda i dëgjoi të gjitha predikimet e Jezusit. Juda i dëgjoi të gjitha predikimet e Jezusit. Do thotë që nuk është thjesht me dëgjimin, ti mund të kishe jetuar në kohë të Jezusit, ti mund të kishe qenë afër Jezusit, kishe dëgjuar gjitha predikimet e Tij, po kjo nuk të bën ty që të ecësh në atë çfarë Jezusi ka thënë, sepse të ecësh në atë çfarë Jezusi ka thënë është ti dëgjon, ti pranon dhe ti praktikon atë çfarë ti ke dëgjuar. Amen. Kështu që edhe Juda i pas ka dëgjuar gjitha predikimet e Jezusit, edhe ne duhet jemi të kujdesshëm, edhe kur vim në kishë të themi, e kam dëgjuar këtë, vërtet.
Kjo është një gënjeshtër që Satani ta jep, se këtë që po them unë, sot ti se ke dëgju, se ti sot në këtë orë po jeton. Ti nuk po jeton në të ardhmen, ti po jeton tani. Kështu që kjo është diçka e freskët që Zoti ka për ty. Edhe normalisht i gjithë predikimi nuk është për ty, po diçka brenda këtij predikimi është absolutisht për ty, sepse Perëndia nuk harxhon kohën e njerëzve kot. Përderisa jemi mbledhur këtu, ka një qëllim. Por, për ta marrë atë qëllim, ne duhet jemi të vëmendshëm ndaj fjalës së Zotit, duhet i themi vetes që jo nuk do mendoj për gjë që i kam lënë në shtëpi, nuk do mendoj për gjë që më ka ndodhur këtë javë, po do përqendrohem që të marr diçka nga fjala e Zotit, se ndryshe ikën kot. Kjo kohë që jam këtu, ikën kot. Edhe nuk kemi thirrur na iki koha kot, po që vërtet marrim atë gjë që Zoti ka për ne. Gjatë këtyre 3 javëve un kam folur në lidhje me të dhënërit, me dhënien tonë, sa rëndësishme është dhënia jonë. Dhe kam përmendur nga ana teologjike se çfarë do thotë dhjeta dhe çfarë do thotë oferta, dhe si Bibla i shpjegon ato. Edhe normalisht ju kam thënë që ka 2 rryma të kisha e krishterë në botë. Disa besojnë që ne duhet vazhdojmë të japim të dhjetat, disa besojnë jo, nuk duhet vazhdojmë të japim të dhjetat. Unë i përkas asaj rryme që beson që ne jemi të privilegjuar të japim të dhjetën Zotit. Dhe pavarësisht çfarë ti beson, unë e thash edhe kam përsëritur që çdo e dhënë jona duhet të jetë vullnetare dhe duhet të jetë me dëshirë zemre që të jetë e pranuar nga Zoti. Kështu që edhe nëse një kish mëson që ti duhet ta japësh të dhjetën dhe ti e jep të dhjetën i detyruar, kjo është e papranueshme në sytë e Zotit. Pra secili prej nesh duhet në mënyrë personale të marrim zbulesën që kjo gjë është vullneti i Perëndis për mua, dhe ta japësh me vullnet të lirë, jo sepse je i detyruar. Do thotë që ne nuk mund t'i themi absolutisht edhe ti nuk duhet besosh të gjë që nëse unë nuk jap të dhjetën, do mbie diçka e keqe, do më do diçka e keqe, sepse e tham edhe në pjesën e shkrimit që Perëndia nuk thotë që nëse ne nuk e japim të dhjetën, ai do na mallkoj. Po Perëndia ka thënë në fjalën e tij, unë vendos bekimin dhe mallkimin para jush dhe ju zgjidhni. Ju zgjidhni, nuk tha Perëndia unë zgjedh për ju këtë gjë, thot ju zgjidhni bekimin ose mallkimin. Por pra Perëndia e tha vullnetin e tij, tha unë dua që ju zgjidhni çfarë? Bekimin. Pra Perëndia e tha fjalën e tij, unë dua që ju zgjidhni bekimin, sepse gjithë sistemi që ai ka ndërtuar, që Perëndia ka ndërtuar, e ka ndërtuar për neve që jetojmë në këtë planet, apo jo? Dhe janë ligje hyjnore, janë ligje qiellore, të cilat nëse ne i zbatojmë, atëherë bekimi automatikisht do vinë në jetën tonë. Nëse ne nuk i zbatojmë, atëherë çfarë vjen? Vjen mallkimi në jetën tonë, siç tha Perëndia Adamit kur ai ran mëkat. Domethënë, ai ishte plani i Zotit që ai të binte në mëkat? Jo. Plani i Zotit nuk ishte që Adami të binte në mëkat. I krijoi gjitha mundësitë, i tha, ja po e krijoi kopshtin e Edenit. Por s'do rish dembeli, tha, ti do punosh këto. S'ka dembelizëm mbretërinë e Perëndisë, apo jo? Tha, ti do punosh këtu, ti do kujdes, ti do ta ruash këtë kopsht. Tani unë nuk e di, po zakonisht kur dikush thotë ruje këto, ka ndaj hajdut që aty afër, ose ka njerëz të këqij që aty afër nesh kur dikush thotë ruje këto. Çfarë koncepti përndryshe nuk kuptohet pse duhet mi thonë Zoti ruje. Kështu që Zoti paralajmëroi që ka edhe armiq këtu afër. Okej? Edhe çfarë bëri ai? Adami zgjodhi mosbindjen. Dhe kur Zoti tha, për shkak se ti e bëre këtë, për shkakun tënd u mallku toka. Unë nuk e mallkova. O shumë e rëndësishme me lexu Biblën çysh është e shkruar. Okej? Thot toka është mallkuar për shkak teje, jo për shkakun tim. Kështu që ti e ke bërë sherrin, ti ke më pagu. Jo unë. Ti tani me djersën e ballit ke më nxjerr çfarë? Të ardhurat e tua. Edhe kështu ka vazhduar. Edhe kështu vazhdon. Përveç se kur vjen Krishti, pastaj kur vjen Krishti çlirohesh nga mallkimet. Haleluja, sepse Krishti na shpengoi nga mallkimet. Po çfarë do thotë kjo? Unë tani jam i çliruar nga mallkimet, do vazhdoj të mëkatoj. Është tamam si Pali që thotë.
atë të vazhdojmë të ecim mëkat, sepse jemi në hir tani, vazhdojmë mëkatoj, a thot kur mos qoftë. Çfarë do thot kur mos qoftë? Kur mos qoftë mos gabo me shku çat rrugë, sepse po u futen atë rrugë, kushdo që futet në rrugën e mëkatit, djalli e pret atje. Jo Perëndia. Perëndia nuk është ai që do me na rref ose me na dënu. Jo, është djalli që pret, sa herë që ne zgjedhim mëkatin, zgjedhim padrejtësinë, zgjedhim gjërat që nuk janë vullnetin e Zotit, djalli atje thot bravo. Edhe pa kohë do ta tregoj qefin. Po çka kanë bën njerëzit, disa prej dikus në kish kanë thonë, po mëkatoj, Perëndia ka me tar mrapa. Atëherë po e nxjerrim ne djallin nga loja. Po nuk është kështu, e vërteta është që çdo smundje, çdo lëngat, çdo aksident, çdo gjë e keqe që mund të shkojë mend, burimin e ka te djalli, nuk e ka te Perëndia. Sepse atëherë bie që Perëndia ka gjysi mirë, gjysi keq. Kur është me humor të mirë, na jep lodra të mira. Kur është me humor të keq, më mirë mos e dil përpara. Po Bibla thot, Perëndia nuk është i tillë, Perëndia është i mirë gjithmonë. Çfarë thot gjithmonë? Gjithmonë. S'ka asnjë sekond që s'është në kundërt domethënë e asaj çfarë po flasim. Dhe kur vini ju në kish, pastori duhet t'ja u përsëris këtë gjë. Pse du ta përsëris? Sepse kur dilni nga kisha, bota ju thot kundërtën. Njerëz në botë ju thon të kundërtën. Nganjëherë disa të krishterë u thon të kundërtën e asaj çfarë Bibla thot. Edhe du të kemi kujdes çfarë dëgjojmë, se sot duke qenë që ti ke një tablet, ke një celular, ti mund dëgjosh lloj predikuesish në online. Edhe ku e din ti, a është ai njeri që vërtet e do Zotit, thjesht sepse ka një celular dhe ka një llogari në YouTube, nuk e bën atë njeri të perëndishëm. Ka lloj mashtruesish në YouTube. Ka lloj njerëzish që flasin gjëra të këqija dhe i çojnë njerëzit në vetvrasje, i çojnë njerëzit në shumë gjëra negative. Pra nuk do thotë që kurdo që predikon në YouTube është nga Zoti. Prandaj duhet të ushtrojmë vërtet dallim, si thot fjala e Zotit, bëjmë dallim se çfarë është e perëndishme dhe çfarë s'është e perëndishme. Po përderisa kemi një kishë dhe kemi njerëz të gjallë që e ndjekin Zotin, s'ka nevojë me shku hiç në YouTube. Mjafton ato çfarë Zoti na ka dhënë. Haleluja. Haleluja. Se pastaj i bie ekstra pun pastorëve që me nxjerr nga ju gjërat që i ka fut dikush tjetër helmet dhe gjërat e këqija që i ka fut edhe duhet më nxjerr se vjen dikush, pastor kam dëgjuar këtë predikuesin ka thonë kështu. Ore, a do më shkutaj predikuesi? Shko te kisha e tij, mos hajde këto, se këtu po na krijon rëmuj atëre. Pastaj vjen tjetri, kam dëgjuar nat kish bojnë kështu. Mirë, ma, të pëlqen ashtu, shko te kisha pra. Ne nuk mund të jetojmë, tërkohën dhe pastorët e drejtuesit nuk mund të jetojnë gjithmonë të plotësu lloj qefesh njerëzish. Unë nuk e ndroj mamin dhe babin tim. Nuk e di për ju, por unë veç një mamë dhe një babë kam. Dhe mami është në shërbes. Okej? Por nëse unë mërzitem me ta, unë nuk them, do shkoj ta gjej një mami tjetër. Se unë mërzita me mamin tim, ta shkoj me gjet një mamë tjetër. E kur s'm pëlqen ajo mama, me shku te një mamë tjetër. Edhe familja. Ne nuk e ndrojmë familjen çdo 2-3 ditë, apo jo, u mërzita me vllajën dhe motrën, do gjej një vlla motër tjetër. Po ku ka kështu? Po njerëz me kisha ashtu bëjnë nganjëherë. Mërzitën një kish, s'ma bën çefin këtu, po shkoj te kisha tjetër. Mërzitën te kjo kisha, s'ma bën çefin këtu, po shkoj te kisha tjetër. No comment. E kuptoni, edhe vetë e kuptoni. Tani, dua të kaloj shpejt tek gjërat praktike tani se kam folë për teologjinë, nëse se keni kuptuar, dëgjoni pra predikimin e shtunës kaluar, edhe shtunën më parë, edhe aty flitet më shumë për teologjinë. Sot do flas nga ana praktike. Se çfarë do thotë, kur e ki teologjinë rregull, çfarë duhet të bësh praktikisht? E para, unë besoj që të krishterët normalisht, të krishterët në historinë e kishës, që në fillim, është e pamundur të mos e kuptosh një gjë, që kisha e hershme ka qenë bujare. Edhe ka shumë shembuj për këtë gjë. Dhe arsyeja pse ata ishin bujar, si mendoni ju? U bën bujar pa pa një shembull? Unë ja u siguroj që ata u bën bujar sepse e pan jetën e thjesht dhe sakrifikuese të Krishtit.
absolutisht. Jeta e thjesht dhe sakrifikuese e Krishtit ndikoi te këta 12 dishepuj dhe këta 12 dishepuj ndikuan te 120 dhe këta 120 tek 3000 dhe këta 3000 tek këta 5000, pra ishte shembulli i Krishtit që ai i mësoi njerëzit që të jetojnë një jetë sakrifikuese. Dhe nuk mund të jetosh një jetë sakrifikuese nëse nuk je njeri bujar. S'mund ta jetosh atë. Por, për të arritur në atë pikë ku ti dhe unë mund të quhemi dhënës, atëherë dhënja duhet të ketë disa kushte. Janë dy gjëra në lidhje me dhënje, është pjesa fizike dhe pjesa frymërore. Pjesa fizike ka të bëjë me ato gjëra që ne fizikisht bëjmë me lekët tona, sepse lekët parimisht janë ato që ne i marrim kur punojmë, ajo është djersa jonë. Kështu që aty shihet pastaj nga dhënja jote shihet se sa ti nga djersa jote, nga jeta jote je Perëndis. Por ana tjetër që është ana frymërore është zemra me cilën ti je Perëndis. Pra të dyja duhet të jenë sinkron, duhet të jenë bashkëpunim. Nuk mund të jetë njëra pa tjetrën, as tjetra pa këtë të parën. Kështu që e para që është gjë praktike, dhënja duhet të jetë e rregullt. Pra ti dhe unë duhet të jemi dhënës të rregullt të atyre gjërave që Biblia thotë se duhet t'i japim, ofertat dhe dietat tona. Pra ne duhet jemi të rregullt në këtë gjë. Sepse nëse ne duam që dhënja të bëhet virtyt, çdo gjë që bëhet virtyt në jetën e njeriu duhet të jetë e rregullt. Ndryshe nuk quhet virtyt. Nuk mund të themi që ky ka këto virtyte nëse vetëm një herë në jetë i ka praktikuar. Jo, dikush ka virtyte nëse vazhdimisht i praktikon ato gjëra të mira, ato quhen virtyte. Dhe nëse dikush vazhdimisht praktikon gjëra negative, quhen vese. Ves nuk quhet nëse vetëm një herë ke bën një gjë. Ves quhet nëse vazhdimisht bën një gjë negative. Ndërsa virtyt quhet nëse vazhdimisht bën gjëra pozitive. Kështu që dhënja duhet të jetë e rregullt. Si? Ne kur punojmë çdo muaj marrim rregullisht rrogën. Kështu që sa herë që e marrim rrogën, ne rregullisht japim. Pra është diçka e rregullt. Dhe le të themi, nëse rroga e dikujt është 50.000 lekë të reja, atëherë ka një gjë, edhe kjo është një gjë praktike që disa të krishterë bëjnë në këtë mënyrë, disa e bëjnë në mënyrë tjetër. Tani ka paga bruto edhe paga neto. Apo jo? Disa besimtare heqin të dietën nga paga bruto. Për shembull, nëse ka 50.000, e jep 5.000 lekë të reja të dietën. Disa e heqin nga neto, thot, po e kam 50.000, po në bank më vinë 24, kështu që unë jap 4.400 të dietën zotit. Paga neto, paga bruto. Edhe kjo është një diskutim në forumet e krishtera. Çfarë të bëj? Ata jap këta, po unë e them nga vetja ime si unë e jap nga bruto, sepse e gjitha e rroga vjen për mua. Po, një pjesë shkon për sigurime shëndetësore, një pjesë shkon për pensionin, po sigurimet shëndetësore janë për veten time dhe pension do ta marr unë, nuk është dikush tjetër, kështu që e gjithë e ardhra është për mua. Prandaj unë e jap të dietën e rrogës bruto. Por disa thonë jo, pensionin se ka marr. Hala, edhe thonë, le të themi thonë që edhe ato sigurime shëndetësore s'po i përdor fare se jam i shëndetshëm. Haleluja, shumë mirë. Amen. Kështu që nuk është e prerë me thikë. Thjesht po japim dy opsione, ju e merrni vendimin vet. Vendimi ngjelet me ju, se si e bëni llogarit, por Biblia thot gjithë të dietat. Kur prindët e mi më dhanë mua trashëgimin, 10% e asaj trashëgimie neve e kemi sjell në kish. Pra nëse trashëgimia është diçka, kjo nuk është rrogë, është një dhuratë që prindët tu të japin ty, atëre ti mund të zgjedhësh të japësh të dietën e asaj trashëgimie në kish. Ne kemi bërë këtë. Në kishën tonë ka pas njerëz që kanë shitur vetë një patundshmëri dhe të dietën e kanë sjellë në kish. Ka pasur besimtarë që kanë përfituar diçka nga shitja e një prone familjare dhe të dietën e kanë sjellë në kish. Pra këto janë gjëra praktike, po ju them se çka ka ndodhur realitet në Shqipëri, po flas për Amerikën. Po flas këtu në Shqipëri. Haleluja, amen.
Dhe kjo është një gjë që është vendim personal dhe unë besoj që Perëndia i ka bekuar, na ka bekuar, sa herë që ne kemi dhënë të dhjetën, jo vetëm të rrogës, po edhe të një bekimi financiar, siç është trashëgimia, apo mund të jetë një bekim që dikush të jep financiar, që ti e di se sa sakrificë ka qenë për ta, por ti e di dhe ti prap do ta falenderosh Zotin duke sjellë të dhjetën në shtëpinë e Zotit. Nga ana praktike, disa e sjellin të dhjetën përmes zarfit. E fusin në zarf edhe e sjellin, kur është koha e ofertës, e sjellin këtu, tek altari. Disa besimtarë zgjedhin që të sjellin të dhjetën përmes bankës. Pra, direkt e bën dërgesën nga llogaria e tyre personale në llogarinë e kishës. Edhe kështu nuk e sjellin me zarf, po e sjellin direkt në bankë. Po flas që kjo ndodh në kishën tonë, po flas për Amerikën. Okej? Pra, e para që thash ishte që dhënia duhet të jetë e rregullt. E dyta, dhënia duhet të jetë e planifikuar. Pra, dhënia duhet të jetë e planifikuar. Pse e planifikuar? Sepse nëse ne nuk e planifikojmë, jam i sigurt që i ligu do na mashtroj. Ju, ashtu dhe unë, ne mund të harrojmë atë çfarë kemi premtuar të japim Zotit. Më ka ndodhur si pastor që besimtarët kanë ardhur, pastor, kam haruar që t'jap të dhjetën. Edhe unë kam thënë, okay, ti mund ta japësh sërish të dhjetën. Nuk është që është problem, mund ta japësh edhe me vonesë, por aty e kam kuptuar që nëse ti dhe unë nuk planifikojmë për të dhënë, gjasat janë që ne mund të harrojmë. Unë mbaj llogari shumë të qarta në fletore për financat e mia, kështu që edhe nëse menja më thot diçka, nëse nuk e kam shkruajt, e di që nuk është bërë. Kështu që edhe lapsi është një mësues shumë i mirë në rast se memoria dështon nganjëherë. Por kur planifikon është gjë shumë e sigurt sepse e din që okay, çdo javë të parë kur e marr rrogën, atë javë do ta heq të dhjetën. Nuk ta lë për në fund sepse pastaj ti do ke shpenzime, edhe harxhon lekët, nuk e di a ju harxhon ju, po më harxhon lekët. Nuk e di. Edhe në fund të muajit na harxhon lekët, kështu që është gjithmonë më mirë fillim të japësh të dhjetën, se sa të presësh deri në fund, apo m'ngel, as po m'ngel, jam i sigurt që s'ka me të ngel. Kështu që më mirë, edhe nga ana e bekimit është më mirë, sepse kur ti jep të dhjetën, ato 90% automatikisht bekohen. A nëse ti i han ato kur ngelesh në fund, ti po punon me lekë pa bekuar në pa mënyrë. Kështu që vendosi çik trurin punë, a do që financat tua të jenë bekuara që në fillim të muajit? Unë dua që financat tona të jenë bekuara. Unë e besoj parimin e Zotit, kështu që mund t'i thoni atij që keni afër kështu, pastori ka drejt. Ajta, thjesht më bëj për qesh pak se Zoti e di. Duhet të jetë planifikuar. E treta, dhënia duhet të jetë në përputhje me të ardhurat. Normalisht, nuk mund t'japësh të dhjetën më shumë ose më pak, sepse dhjeta është gjithmonë 10%, kështu që gjithmonë kur japim të dhjetën, e japim në përputhje me të ardhurat. Edhe kjo është shumë gjë e lehtë. Nëse nuk dini matematik, sot ka kalkulator drejt celular, veç përpjesoj shumë me 10 edhe të del me njëherë se sa është e dhjeta. Është shumë, nëse vini e më thonë, pastor, nuk di qysh me llogarit të dhjetën, do të them, hapet celularin ta tregoj me njëherë. Kështu që nuk ka më shumë apo më pak me të dhjetën. Është gjithmonë standarde, 10% e përpjeson me 10. E gjithë kjo që po flas është e bazuar te 1 Korintasve 16, vargu 1 deri në 4, është thjesht një kohë kur Pali vjen për të mbledhur një ofertë për shenjtorët, edhe ai thotë kështu sa për të mbledhurit e ndihmave për shenjtorët, bëni edhe ju ashtu si urdhrova kishat e Galatis. Të parën ditë të çdo jave, sepse ndoshta në atë kohë paguheshin një herë në javë, edhe sot ka sistemi që paguajnë një herë në javë, jo një herë në muaj siç e kemi ne këtu në Evropë. Dhe të parën ditë të çdo jave, secili nga ju, i thot besimtarve, secili nga ju le të vërmënjan aq sa mundet sipas të ardhurave të tij. Pra duhet të jetë në përputhje me të ardhurat. E dhëna jon duhet të jetë gjithmonë përputhje me të ardhurat. Që unë kur të vi thot mos bëhet atëherë mbledhje ndihmash,
dhe kur të vi, ato që ju do miratoni, unë do t'i dërgoj me letra që t'i qoj në Jeruzalem dhuratën bujare. Pra, parimi është aq sa mundet dhe sa të ardhve të ti. Pra, se cilin nga ju thot le të vëmë njën. Pse? Sepse normalisht që kur i thot se cilit e ka fjalën që supozohet që se cilin shoqëri do punoj. Edhe supozohet për se cilin prej nesh, përveç atyre që janë në shkollë, po gjithë në tjerët supozohet që të punojmë, apo jo? Dhe t'i lutemi të besojmë Zotit për punë. Kjo është normale në çdo shoqëri. Biles hebrejt e kanë pas në kulturën e tyre zakon që pavarësisht edukimit që fëmia kishte, secili fëmijë duhet të kishte një zanat, përveç edukimit. Se zanati kur nuk të lënë në rrugë. Kështu që e kanë edhe sot e kësaj dite hebrejnë këtë si zakon, që jepi fëmijës një zanat përveç edukimit. Dhe e katërta, dhënia duhet jetë e fshehtë. Ne në kish nuk kemi fshehtësi. Pse? Sepse ne jemi familje. Kështu që nuk është që mbajmë gjërat sekret. Nuk e di për ju, por ne në familjen tonë, unë dhe Miranda, e dim se sa financa kemi dhe nuk është sekret kjo gjë. Apo jo? Ne i dim financat edhe dim se për çfarë mund të shpenzojmë, për çfarë s'mund të shpenzojmë. Ashtu si në kishën e parë, nëse shikoni me kujdes në kishën e parë, njerëzit nuk e kishin problem t'i sillnin ofertat ose dietat e tyre, i sillnin para këmbëve të apostujve. Domethënë ishte diçka publike dhe gjithë njerëzit në kish, jo jashtë, në kish mund të shikonin se çfarë po jep kush. Okej, nuk ishte e fshehtë. Unë besoj që ajo çfarë Jezusi po thot, kur thot që të japin në fshehtësi, unë e kam besoj këtë kuptim që Jezusi nuk do që e dhëna jonë, që ne të mburen për të dhënurit tonë tek bota. Që t'i themi botës që unë jap në kish këtë, unë bëj për kishën këtë, sepse kjo është mburje dhe kjo normalisht nuk i pëlqen Perëndis, dhe ne nuk duhet ta bëjmë. Biles nga një herë kur i themi njerëzve për të dhënë, nëse i themi, kjo mund na fusë edhe në sherr me njerëzit, ose njerëz pastaj na bëjnë edhe na qeshin, na tallin, çfarë budallaj je ti, çush i jep ti kishës. Kisha duhet me t'jap ty. Okej? Sepse normalisht në sistemin që është ndërtu këtu në vendin tonë, kisha gjithmonë ju ka jep njerëzve dhe krijohet ai koncepti që nëse shkon kish, kisha duhet me t'jap ty. Jo ti më jep diçka Zotit. Okej? Kështu që mos flisni me botën, me njerëz të botës, çfarë i jepni Zotit, sepse Zoti e shikon çfarë ti i jep. S'ka nevojë bota ta di, a nëse njerëzit duan lavdi po mburen, edhe pastaj Zoti thotë nuk ka shpërblim për ata njerëz. Te Mateo 6 është kjo, kur ai thotë mos jepni lëmoshën para njerëzve, me qëllim që ata t'ju admirojnë. Përndryshe nuk do shpërblejnë te Ati juaj që është në qiell. Pra nëse ne japim lëmosh, Jezusi thotë ose dhënia përgjithësi, madje kur jep lëmosh, e majta jote të mos diç bën e djahta, që lëmosha jote të jepet fshehur as dhe Ati që shikon në fshehtësi do shpërblej haptas. Pra kjo është sa i përket nga ana praktike. Tani janë 3 nivele të dhënjes sonë. Pra dhënia duhet të jetë, më falë, kthe edhe një herë Lili. Pra dhënia duhet të jetë e rregullt, dhënia duhet të jetë e planifikuar, do ta planifikoni. Dhënia duhet të jetë në përputhje me të ardhurat tuaja dhe dhënia duhet të jetë e fshehtë. Pra ne nuk flasim me njerëz të botës çfarë japim Zotit. Por ka 3 nivele të dhënjes në jetën e krishterë. Niveli i parë është niveli fillestar, e 10-ta. Kjo është minimumi që ne japim Zotit. Niveli i dytë është niveli bujar, kur ti kalon në oferta përtej të 10-tës. Dhe niveli i tretë unë e quaj niveli hynor. Kjo është kur ti jep me sakrificë përtej asaj që ti ke mundësi. Dhe për secilin prej këtyre rasteve ne mund të kemi shumë shembuj, por për të parën nuk do flas shumë sepse ai është niveli fillestar dhe kam thënë që kam folur për dietat edhe më përpara, është minimumi që ne mund t'i japim Zotit dhe mbështetet edhe në dhjetën e vjetër, mbështetet edhe në dhjetën e re nga Jezusi, ku ai thotë që mos i lini pas dore të dhënit të djetave, kur i thotë farisejve, por nëse doni se njerëz nga njerë thotë ku shkojnë të djetat? Ku shkojnë të djetat? Tani për gjithë ata që janë të interesuar se ku shkojnë
financat në kishën fitoria, ne çdo vit bëjmë një raport financiar dhe kushdo prej pjesëtarëve të kishës që është interesuar se ku shkojnë financat, mund ta lexojë raportin dhe mund të di ku kanë shkuar gjitha qindarkat e ofertave dhe dietave. Dhe kjo ne kemi mësuar që herët, e kemi mësuar edhe nga të huajt, të krishterë të huaj, që ne duhet të jemi transparent për financat. Njerëz du të dinë, nëse njerëz në kishë, jo njerëz të botës, edhe pse ne adorzojmë edhe shtetit bilancin financiar, por flas nuk është kjo për çdo njeri, por nëse ka ana njeri kureshtar që do të di se ku shkojnë financat, ne jemi të hapur edhe s'ka gjë të fshehur këto, sepse zakonisht kur fshet diçka është diçka jo e mirë. Kështu që s'ka nevojë pas fare fshehtësinë lidhje me financat në kishë. Por, nëse ju pyesni nga ana teologjike se ku shkojnë të dhjetat, në fakt Biblia lexojeni kapitullin e 7 të Hebrejt. Është një ndër kapituj shumë të rëndësishëm në Bibël në lidhje me Abrahamin, të dhjetat, Melkizedekun dhe Jezusin. Ku thuhet që Abrahami i dha të dhjetat Melkizedekut, të gjitha dhjetat Melkizedekut, pastaj thotë që Melkizedeku ishte si shëmbëltyra e Jezusit, që është kryeprifti ynë, dhe pastaj thotë edhe për levitët, thotë, levitët dhanë të dhjetat në brenda Abrahamit. Që si funksionon kjo punë, kjo do të jetë vetëm frymërore. Që levitët thanë, thotë Biblia, që i dhanë të dhjetën përmes edhe kur ishin brenda Abrahamit, hala pa pas fëmijë, okay? Të dhjetat i pas ka dhënë levitët. Dhe pastaj thot, të dhjetat këtu në tokë i marrin njerëzit, po në qiell i merr ai që thuhet se rën. Dhe ka fjalën për Jezusin. Pra, ne vërtet i japim të dhjetat në tokë dhe këtu i përdorin njerëzit të dhjetat, por ky veprim hynor ndikon qiellin sepse edhe atje i merr ka të dhjetat Jezusi. Haleluja, është fantastike. Nëse dikush ndonjëherë do të di më tepër për këtë, thjesht lexojeni Hebrejt 7 e do shikoni që edhe Perëndia i merr ka të dhjetat në mënyrë frymërore, shkon bindja jon atje. Sepse ne për shembull adhurojmë Zotin, po unë nuk besoj që adhurimi jon, sado që grupi i adhurimit e ngrezëri lart, nuk besoj që dëgjohet në qiell. Pra si transferohet në qiell adhurimi ynë? Pas ka diçka hynore që çlirohet kur ti adhuron Zotin, edhe ajo vërtet shkon drejt në qiell atje dhe dëgjohet. Sepse zëri është i mbyllur këtu brenda sallave, brenda kishave, nuk shkon më lart se sa muret. Por pas ka një mundësi që bindja jote, adhurimi yt, lutjet tona, unë mund të bërtas shumë, po se besoj që do më dëgjoj dikush atje jashtë. Si arrin të më dëgjoj Zoti lutjen time? Ka një mënyrë transferi të gjërave frymërore, të bindjes, të adhurimit, të dhënjes, kur bëhet në mënyrën e duhur, shkon drejt dhe prek qiellin. Haleluja. Oh, haleluja! Lavdi Zot që jemi të rrethuar nga muret kur komunikojmë me Zotin. Haleluja. Tani, niveli bujar është kur ti te i kalon të dhjetat e tua dhe fillon dhe jep më shumë se aq. Edhe këtu kalojmë të ajo pjesa ku vetë Jezusi tha, jepni dhe do t'ju jepet. Një masë e mirë, e ngjeshur, e tundër, gufuse do t'ju derdhet në gjë. Se me atë masë që ju mati, thot Jezusi, do ju matet edhe juve. Pastaj fjalat e Veprat 20:35, ku Jezusi i kishte thënë palit, ka më shumë lumturi të japësh se sa të marrësh. Pra ka nivele dhe nivele në dhënje. Por ti kalon në nivelin bujar vetëm nëse ke kaluar nivelin fillestar. Nuk mund të flasim për oferta nëse e dhjeta nuk i është dhënë Perëndis. Se nuk ka kuptim. Kur lexojmë shkrimin e shenjtë është të dhjetat dhe ofertat. Nuk është ofertat dhe dhjetat, po të dhjetat dhe ofertat, pra ky është niveli i dytë. Dhe niveli i tretë që unë besoj dhe e quaj niveli hynor, është kur ti i jep diçka Zotit, kjo nuk do thotë gjithmonë e bën këtë, por ka raste kur ti te kalon nivelin e bujarisë dhe kalon nivelin e sakrificës që është hynor, dhe këto e raste në Bibël për shembull si gruaja e Eve, që dha ato 200 darka dhe ja kaloi gjithë tjerëve që dhanë shumë, ajo me 200 darkat e veta ja kaloi gjithë tjerëve. Si është e mundur? Sepse Biblia thotë ajo dha gjithçka që kishte për të jetuar. Tani ato 200 darka mund të kenë qenë
le themi ushqimi i saj ditor, se s'kishte më shumë. Nuk po thot gjithë shka për tjetuar edhe gjithë trashëgiminë e saj, se po thot shumë qartë, 200 darka, si me thonë ne, 200 lek i dha kjo gruaja e vet. Po s'kishte më shumë, ndoshta ato 200 lekë kanë qenë për gjithë javën e saj. Edhe ai ka kuptuar që më mirë t'ia çoj Zotit se me këto se shty dot. Edhe unë e di që nëse ja jap Zotit, Zoti do bëj një mrekulli. Do bëj diçka për mua, do hap qiellin për mua. Haleluja. Edhe Jezusi e vlerësoi ofertën e saj për te të tjerëve dhe tha, kjo ka dhënë më shumë se gjithë të tjerët. Ose Maria me enën e nardit të kushtueshëm, që ajo e kishte ruajtur atë parfum e mirë për shumë kohë, është diçka shumë e shtrenjtë, 300 denar thot fjala e Zotit, ishte goxha lek. Edhe ajo e merr atë dhe e thyen dhe e derdh mbi Jezusin. Kjo është t'i japësh një flijim Perëndis. Amen? Edhe Jezusi tha, kjo që ti ke bërë, gjithë do ta dëgjojnë. Edhe ka 20 shekuj që flitet për këtë ofertë të kësaj gruaje që vlerësoi Jezusin. Haleluja. Kisha Maqedonase, për cilën ne e shikojmë që ato thot dhan për tej mundësive. Do thot kjo është një ofertë, ata në varfrinë e tyre thot dhan për tej mundësive. Do ishte një ofertë sakrifikuese e kishës Maqedonase për kishën Jeruzalem, për vëllezër dhe motra që po vuanin, edhe ata për tej mundësive ndoshta kanë sakrifikuar nga gjërat e tyre, edhe kanë dhënë këtë ofertë. Dhe normalisht nuk mund të jetë i fundit, është gjithmonë i pari në këtë shembull vetë Perëndia. Edhe më të shtrenjtin për ne. Edhe më të çmuarin për ne, më të mirën e qiellit edhe për ne. A mund të krahasohet me diçka tjetër? Absolutisht jo. Perëndia sakrifikoi më të mirën për ne. Dhe kjo është natyra që ne duhet të reflektojmë. Perëndia nuk thotë që të sakrifikosh çdo herë që vjen në kish, por nëse je një krishter i dedikuar, absolutisht do kesh pika në jetën tënde, trajektor në jetës tënde ku Zoti do të testoj, ku Zoti do të sfidoj. A do ta japësh këtë për mua? A do ta japësh këtë për mua? Edhe pastaj ngjelet ta vendosësh, a do të kalosh në këtë nivel? A do të kalosh nivelin hyjnor? Po nuk mund të kalojmë nivelin hyjnor pa bërë të parën e dytin. Shkojnë në mënyrë graduale ato. Se ka disa njerëz, dhe kjo është ana e bestytnisë këtu në Shqipëri, që do t'i bëj një dhuratë Zotit, se më ka bo mirë. Edhe mandej s'du me pa Zotin më kur. Po çfarë dhuratë kom ja bo, kom e çum çat shtëpinë, çat venin e mira. A dini këto vendet e mira apo si dini? Jo, si dini. Ju jeni kresh shenjtori, ju si dini këto vendet e mira në Shqipëri. Po njerëz pikërisht këtë bëjnë apo jo? Shkojnë çojnë dhurata ose bëjnë. Për shembull, më kujtohet një person një kohë thoshte, nëse më ndodh ky transakcion financiar, unë do t'i jap një dhuratë Zotit për këtë gjë. Ndodhi transakcion se soll dhuratën. Po dua të them që njerëzit e kanë këtë, kjo është pikë bestytnisë në kombin ton. Që njerëzit do çojnë lekë te vendi i mirë ose do bëjnë dhurata te vendi i mirë, pse? Sepse kështu mendojnë që Perëndia do t'i bekojë. Por ne e dim ndryshe, nuk vepron kështu Perëndia. Dhe në fund, zemra, se i tham, si du t'jetë dhënja, çfarë nivele kemi mundësi për dhënë, edhe në fund është zemra. Gjendja e zemrës sonë, si du t'jetë? Zemra jote du t'jetë e gëzuar sa që jep. I thoni ati, du t'jesh i gëzuar kur jep. Haleluja, më pëlqejnë ato kishat afrikane, sepse kur vjen koha e ofertës ato dojnë shtë e them qa po bojmë këta njerëz? Po gëzohen, haleluja, po plotsojnë kushtin e Zotit që kur jep du t'jesh i gëzut. Jo, ku du me e prapa Unë mendoj që nëse ti, ose kush do, jo, jeni shumë të mirë, jo gjithmonë të gëzum kur jepni. Po them për ata tjerë që nuk janë të gëzum që mezi hecën kama, dhe me shku te altari, me dhonë, edhe nëse i vjen kështu thot ku mos në vjen afër, çaja oferta. Si tha një besimtar, kur ishim te godina e vjetër, erdhi te kisha, tha,
ka stile, tha se ka marrë kuletën, se e dia që duhet me ofru diçka këto. Mirë dhe keq, po qa me bo? Edhe kjo, dhe më thënë, njerëz ka stile e harojnë kuletën, e lënë shpi veç, sepse normalisht kur vinë kish, Zoti do i prek zemrat, edhe ai thot Zoti edhe nëse më prek se kom marrë kuletën. Qa si dhe që. Kështu që, sa herë që jepni Zotit, siguroni që jeni duke dhënë me gëzim, nëse elementi i gëzimit mungon, ma mirë le aty ofertë, nëse djetë, nëse qaki, le aty, mos e qase nuk do ta marrësh bekimin. Perëndia nuk kërkon bindje pa zemër. Kjo është e tmerrshme. Perëndia nuk kërkon bindje pa zemër. Perëndia është gjithmonë pas zemrave tona. Ai është Zoti i zemrave tona. Amen. Haleluja. Kështu që du të jemi të gëzuar, dhuruesi i gëzuar, du ta bëjmë me dëshirë. Pra vullneti ynë du të jeti përfshirë. Jo me keqardhje, që kur ti jep të 10, sa keq po më vjen, qa ka mujt me ble me ato lek, po jo me keqardhje. Ndoshta ti kemi mujt ble një para atlete të reja, por Zoti do t'i bekoj ato të vjetra. Edhe do t'jep mundësi që t'i blesh të rejat. Amen? Nuk e di a keni ju ato lloj atletësh që izraelitët patën shkretir 40 vjeçare. A ka dikush? Nuk ka askush prej nesh atletë 40 vjeçare, po ja që izraelitët i patën. Asgjë nuk u prish për 40 vjet shkretir, gjithçka ishte e ruajtur. Haleluja. Kështu që Perëndia gjithmonë siguron për ne. Por ne duhet patjetër kur japim diçka Zotit mos kemi keqardhje dhe e katërta nuk duhet jemi të detyruar. Se edhe fjala e Zotit thotë jo me shtrëngim. Secili duhet veproj ashtu si ka vendosur në zemër, jo me keqardhje dhe as i shtrenguar. Sepse dhënia është vepër e zemrës. Dhënia është vepër e zemrës. Ashtu si dashuria është diçka e zemrës, edhe dhënia është vepër e zemrave tona. Zemra shkon bashkë me lekët që ne i dhurojmë. Zemra jonë shkon atje. Sepse Jezusi tha, e Luka 12, vargu 34, aty ku është thesari juaj, atje do t'jetë edhe zemra juaj. Dhe gjithë kjo është në kontekstin e financave. Gjithë kjo është në kontekstin e pasurive. Pra, kjo është shumë e rëndësishme për sa i përket zemrës tënde kur jep. Ato dy të parat ishin më tepër praktike dhe tregojnë nivelin se ku ti je. Ti ndoshta sot je në nivelin fillestar dhe do të kalosh në nivelin bujar. Ndoshta je në nivelin bujar e do të kalosh në atë nivelin hynor, ku dhe je i hapur, sepse edhe duhet jemi të hapur ndaj sakrificës. Ne duhet jemi të hapur, se Zoti nuk do vi edhe të na kërkoj gjëra duke qenë që zemra jonë nuk është gati. Unë besoj që kur Perëndia ja kërkoi Isakun Abrahamit, zemra e Abrahamit tashmë ishte dorëzuar Perëndis, sepse ti nuk mund të ofrosh fëmijën tënd nëse nuk e ke dorëzuar zemrën Zotit. Do ishte budallëk, apo jo? Nuk do kishte as fuqi, nuk do kishte as besim e bëu atë gjë, por zemra e Abrahamit ishte plotësisht e dorëzuar Perëndis, edhe Perëndia mund t'i kërkonte, mund ta testonte në një gjë të tillë. Edhe ai e kaloi testin. Ai kaloi testin. Edhe ti mund ta kalosh testin. Kur Zoti të kërkon që t'japësh diçka për te mundësive të tua. Për te asaj që ti ndoshta është shumë. Zoti po kërkon shumë. Ti mendon, por zakonisht pas çdo bekimi sakrifikues, pas çdo ofertë sakrifikues ka një bekim të jashtëzakonshëm. Kështu që Perëndia nuk na ngjelet asnjëherë borxh. Që ne kemi dhënë, ai na ka dhënë ma tepër. Të gjitha ata që japin të 10 dhe ofertat Perëndis e din këtë që është e vërtet, që Perëndia është gjithmonë besnik, edhe gjithmonë na jep më tepër se çfarë ne i japim atij. Edhe gjithmonë na bekon me më shumë, se edhe vetë fjala e Zotit thotë që juve t'ju teproj për çdo vepër të mirë. Atë farë që ju e mbillni, Perëndia do ta shumëfishoj që juve t'ju teproj për çdo vepër të mirë. Haleluja.
Kështu që lavdi Perëndis, jam I sigurt që keni marrë diçka sot. Sa nga ju keni marrë diçka nga predikimi? Haleluja. Jam I sigurt që Zoti ju ka folur në një pikë ose në një tjetër, ju ka folur diçka ku ju duhet vazhdoni tesni, duhet vazhdoni të rriteni, ndoshta edhe të arrini këtë nivel që duhet sakrifikoni, ndoshta këtë javë Perëndia mund të kërkoj diçka prej jush, mund të kërkoj diçka, nuk e di se çfarë mund të jetë ajo gjë, po jeni të hapur, sepse nëse fryma e Zotit kërkon diçka prej jush, jam I sigurt që ka një bekim pas kësaj gjëje. Ka një bekim pas kësaj kërkese. Ka një bekim pas këtij testimi. Kështu që le të ngrihemi në këmbë, le ta falenderojmë Zotin. Edhe nëse do t'i jepni Zotit sot, bëjeni të gëzuar, mos jeni të mërzitur. Bëjeni me gëzim. Ky është kushti I parë. Si afrikanët që shkojnë duke vallëzuar, haleluja. Është diçka që I pëlqen Perëndis. Le të jetë gjithmonë gëzimi I Zotit I pranishëm në çdo dhënje që ne kemi në kishë, gëzimi I Zotit le të jetë aty. Haleluja. Sepse ne e dim që ai është bujar, ne e dim që ai është I mirë, ne e dim që Zoti është besnik, ne e dim që ai është I pasur, haleluja, që na jep më tepër se çfarë ne kërkojmë ose imagjinojmë. Haleluja. Kështu që le ta falenderojmë Zotin për sigurimin e Tij, sepse përderisa jemi këtu, ai ka siguruar që ne jemi këtu. Haleluja. Përderisa I kemi ato gjëra që I kemi, ai ka siguruar, haleluja, dhe Zotit nuk I kanë shtëruar burimet. Amen. Nëse je duke I kërkuar diçka Perëndis, ai e ka për ty. Thjesht vazhdo ngulmo në gjërat që po I kërkon Zotit, mos u dorëzo. Je një mbjellës, haleluja, dhe të kora do vinë, haleluja. Le ta falenderojmë Perëndin, haleluja, Ti dashur. Ne të falenderojmë Ty, o Zot, që Ti je Zoti dhe mbreti ynë, Ti je siguruesi I çdo dhurate të mirë dhe të përsosur në jetën tonë, o Zot. Ne të falenderojmë që Ti siguron për çdo nevojë që ne kemi, o Zot, dhe për Te nevojave tona, o Zot, Ti siguron, o Zot, që të na bësh edhe më bujar, o Zot, që neve të na teproj për çdo vepër të mirë, o Zot. Haleluja, Zot, ne duam vërtet të jemi dhurues të gëzuar, o Zot. Jo dhurues të detyruar, askush nuk është I detyruar të jap asnjë qindark, o Zot. Ne jemi të privilegjuar, o Zot, që të mund të japim Ty, o Zot, mbretërisë Tënde, qëllimeve të Tua, o Zot, dhe jemi të sigurt që Ti, o Zot, I merr ato, o Zot. Ti I merr ofertat tona, Ti I merr të dietat tona, Ti I merr adhurimin ton, Ti I merr lutjet tona, o Zot. Ti I merr, o Zot, sepse Ti, o Zot, haleluja, shikon çdo gjë, o Zot. Ti shikon zemrat tona nga qielli, o Zot. Haleluja. E ne të falenderojmë, o Zot. Ne duam t'japim me gëzim, o Zot. Faleminderit që na ngre nga një nivel në nivel tjetër, o Zot. Nga niveli fillestar në nivelin e bujarisë, nga niveli bujarisë na bën të hapur për të jetuar një jetë flijuese, ashtu si Krishti jetoi, o Zot, duke sakrifikuar, o Zot. Haleluja, nga jeta e Tij për ne, o Zot. Haleluja. Ne të falenderojmë, o Zot. Ne të falenderojmë, o Zot. Ne bekojmë, o Zot, ofertën, ne bekojmë të dhjetat, o Zot, haleluja, dhe ne të falenderojmë, o Zot Perëndi, që Ti ke premtuar, që fara jonë do të shumohet, o Zot. Dhe ne do të përjetojmë, o Zot, të kora të reja në këtë kishë, o Zot. Faleminderit për të kora të reja, o Zot. E faleminderit që na drejton, o Zot, edhe si kish për të mbjellur te kishat e tjera, o Zot, te njerëzit e tjerë, te shërbesat e tjera, o Zot, haleluja, që Ti ke për zemër, o Zot, në këtë stin, në këtë kohë, o Zot, haleluja, që emri Yt lartësohet, që emri Yt lartësohet, që Ti, o Zot, lartësohesh, që mbretëria jote të eci përpara, o Zot. Ne të falenderojmë dhe të bekojmë Ty, o Zot, dhuruesi I çdo dhurate të përsosur, ne të bekojmë Ty, o Zot. Ty të bekojmë sot, Ty të falenderojmë për gjithë shka, haleluja, ne të falenderojmë Ty, o Zot. Haleluja, haleluja, le ta lavdrojmë Zotin, amen.